Sër nga suksesi në sukses. Aq shumë kalohet nga suksesi në sukses, sa që shqiptarët nuk kanë asnjë mundësi që të shijojnë deri në fund suksesin sepse ju vjen me vrap suksesi tjetër. Kushdo që nuk e mendon këtë dhe nuk e panon këtë, sipas Sultan Surrelit dhe sipas qetës hajdutëve këtu mbrapa, është i verbër dhe sigurisht është edhe armik jo i bandës pushtetit, po armik i Shqipërisë për këta. Mirë po, përpos opozitës, mediave prestigjioze që kohët e fundit ju qorën maskën, na dolën edhe një dy organizma ndërkombëtar, tre organizma ndërkombëtar, që pas kërkëshin qenë të verbuar shumë nga sukseset e qeverisë tuaj. Në fillim Bashkimi Evropian, që me anë zyrës që mashtron, që pojeton mashtrimet dhe abuzimet me financat e qytetarëve të tij, konkludoi se banda e Alibabës këtu mrapa kishte keq përdorur 33 milion euro. Ato ishin vjedhur nga rrjeti i sekserve të bandës së pushtetit. Buqit e varfër shqiptar që në letra kishin marrë fonde për të zhvilluar buqësinë, ngelën në diell. As 1/3 nuk e morën sepse pjesa tjetër ishte pjesë sekserësh në dorë. Pra, gjithë ky përparim i madh në vjedhje, 33 milion euro edhe të fondeve të BE-s, pa llogarit fondet e qytetarëve shqiptar. Po kush është më e keqja? Më e keqja është jo se vodhën këta 33 milion euro, por edhe 112 milion euro të tjera që i takonin bujqve shqiptar, u vodhën dhe u rrëmbyen në letra sepse ja u pengoi Bashkimi Evropian në realitet që t'i vidhnin. Pra humbën buqit shqiptar. Këtu do lind pyetja si gjithkund ku ka vjedhje. Ore, ky skapi ku është? Ku është sepse çfarë? Bashkimi Evropian i faktoi. Bashkimi Evropian nxorri të dhënat e vjedhjes. Por skapi si ka mundësi? Sepse provat janë evidente, të faktuara nga BE-ja. Por skapi dhe dumani nuk mund t'i shohin këto prova, sepse ata kanë urdhër nga padroni që të mbyllin sytë kur ata urdhrohen dhe janë full të zënë në betejën kundër opozitës, sepse ju vidh dhe skapi shto luftën dhe presionin ndaj opozitës. Ju babzi pa fund, çdo cent shqiptarëve vidh, skapi nuk ka kohë të merret me ju, sepse duhet të burgos liderin e opozitës. A kanë dëgjuar shqiptarët që të ketë filluar skapi i dumanit ndonjë hetim për Fridën apo për krifsat e Ramës që vodhën fondet e Bashkimit Evropian? Jo. Tani një tjetër institucion ndërkombëtar, UNICEF, nuk po arrin dot për fat keq të dalloj sukseset e pafundme të Edi Ramës dhe të bandës tij. Është e çuditshme se si UNICEF nuk mendon dot si Elisa apo si Ursiu. Ndryshe nuk do të thoshte UNICEF se 47%, pra gjysma e të vegjelve dhe të miturve në këtë vendën 5 vjeç janë në varfëri ushqimore. Raport i tillë gjendet vetëm në Afrikë, në vendet e Afrikës, në vendet e botës tretë. E habitshme, fëmijë që nuk hajnë dot tre vakte. Ndodh në Shqipërinë e Edi Ramës, jashtë propagandës së mediave të kapura që ai nxjerr. Këta fëmijë janë të keq ushqyer dhe do të kenë pasoja për gjithë jetën nga kjo keq ushqyerje. Pasi kjo keq ushqyerje do të ndikojë gjithë jetën në zhvillimin e tyre fizik dhe mental. Por këta derrat e majmur këtu mrapa as që duan t'ja dinë për këtë, sepse për këta rritja ekonomike që propagandohet me të madhe e Shqipërisë shkon vetëm për këta, dhe jo për ata fëmijë, dhe jo për buqit, jo për shqiptarët. Dhe ju thoni pastaj se Shqipëria po arrin majat, ikën me shpejtësi të dritës nga njëri sukses tek tjetri, sepse realiteti
Por ju është errësirë dhe nuk është dritë. Propaganda juaj ju fletë shqiptarve për mirëqenie dhe privilegje, por ato i gëzojnë vetëm Alibaba dhe 40 hajdutët që rrinë këtu mbrapa. Shqiptarët ju i keni braktisur në fatin e tyre, asnjë ditë nuk jetoni dhe nuk punoni për ta. Ju keni vetëm një moto, vidhni, ju keni vetëm një parim. Parimi që ju dhe që ju është babëzia, babëzi për para, babëzi për pushtet. Asgjë tjetër nuk ju lidh ju me shqiptarët. E keni ngërthyer vendin në një ngërsh të tmerrshëm. E keni ngërthyer nga vjedhja që po bëhet. Është ngërthyer ky vend nga krimi kudo, i ngërthyer nga pasiguria, i ngërthyer nga mungesa e perspektivës, edhe nga ngërshi politik që e keni zhytur Shqipërinë. Dhe tani mendoni se shqiptarët do të shqehen me propagandën tuaj. Ta harroni, ka vetëm një zgjidhje Shqipëria. Shqipëria që të shpëtojë nga ky ngërsh ku e ka zhytur Alibaba dhe 40 hajdutët e tij, duhet se zbon të jap vendit një qeveri teknike dhe të respektohet vota e lirë. Pa respektuar votën e lirë, asgjë në këtë vend nuk mund të ecë siç duhet. Dhe pavarësisht propagandës tuaj, ja që kanë dalë disa organizma ndërkombëtare dhe media ndërkombëtare që kanë filluar avash-avash t'ju aqerrin maskën. Bëni durim, sepse nuk mund të futet, si thot populli, minareja në fes. Jeni munduar të ambuloni me fes këto kohë, por tashmë fesit tuaj i ka dalë boja, thesi juaj është rrjepur dhe po e shohin shqiptarët dhe ndërkombëtarët. Zgjidhja për këtë vend kur nuk mund vi ndryshe përveç se zgjidhje politike, qeveri teknike dhe zgjedhje të lira. Kjo sa do të përpiqeni ju ta mbani, kjo do të vi, sepse është imperativ në zemrën dhe mendjen e çdo qytetari shqiptar dhe tashmë ka filluar të jetë kërkesë edhe e atyre që ju mendonit se kishit alat ndërkombëtarve. Ndaj shpëtimi juaj është vetëm hapni rrugë demokracisë, hapni rrugë pluralizmit në këtë vend dhe hapni rrugë zgjedhjeve të lira. Vijoj me diskutimet, fjalën e ka zoti Braçe, përgatitet zoti Gjekmarkaj. 8 minuta edhe për ju zoti Braçe.